Letë mos i largohemi sot prezidentit Trump dhe konkurusit të ti Joe Biden. Kështu që në linjë të drejtë për drejtë me figurë kam Eda Deremin. Eda, më vjen shumë mirë që të shoh, përshëndetje. Faleminderit. Unë nuk të shoh, po më vjen mirë që flasim. Ti mbarove leksionin, i cili shkoi okay. Kjo historia e leksioneve online nuk më duket se ju lumturon shumë. Ju doni kontakt me siguri me sy me studentët tuaj, po? Sigurisht. Sigurisht. Dhe shumë e lodhshme për profesorin. Jam e sigurt edhe për studentët. Kemi një sasi shumë të madhe studentësh që ankohen për situata depresive, shumë të shpeshta se sa më përpara. Dhe përveç kësaj, në ndryshim nga studentët europian, studentët amerikan paguajnë sasi kolosale parash. Dhe ato sasi parash nuk e se ndryshojnë shumë në qoftë se leksioni është online apo është direkt në klasë. Hidhemi tani direkt në atë ngjarje që është më djegëse mbas pak orësh, diku nga ora 3 me tonën këtu në Europë, Biden dhe Trump do të takohen në debatin e parë presidencial. Shikoni, ti e ndjek shumë atë që po ndodh praktikisht edhe në Shqipëri dhe po ta shohësh me vëmendje, politikanët tanë akuzohen shumë gjatë gjithë kohës për vepra të karakterit, për vepra anti-kushtetuese, anti-shtetërore dhe anti-populore, për gjëra që praktikisht janë të dallueshme. Si thot në atë filmin, I don't know for a fact, but I know it is true. Si më dhe nuk e njo për një fakt, po unë e di që është e vërtet. Ti mendon që është e mjaftueshme ngjarja e taksave që presidenti Trump të krijoj një tjetër reakcion popullor, si më thënë, është e mjaftueshme, apo ai me mënyrën e vetë anortodokse mund t'ja hedhi këtë herë, prapë? E para që unë nuk mendoj që është anortodokse mënyra, pavarësisht se e dëgjova dje, që më duket dje ishte, apo jo, në emisionin para prak, që u përdor fjala anortodokse për Trumpin, Trumpi është është shumë larg në ekstrem. Nuk është thjesht anortodoks, po është ekstremist, do me thënë. Dhe nuk besoj që do mjaftoj kjo. E kanë, janë gënyër shumë herë si populli që është kundër Trumpit, do me thënë ajo pjesë e popullatës amerikane kundër Trumpit, si dhe shumë politikanë dhe shumë analistë politikë, kur Trumpi ka bërë një gafë skandaloze, apo ka thënë një gjë të shumtuar, apo ka imituar shumë keq një qenie njerëzore me probleme, apo ka folur për gratë në mënyrën më të parespektuar dhe më të parespektueshme të imagjinueshme, asgjë nuk i ka bërë dëm. Është kapur, do me thënë, me gjëra që ku duronin amerikanët para Trumpit? Një problem aq të madh sa që ka pasur, sa që shkryuar midis Rusisë edhe Amerikës, në përmjet një bashkëpunimi komplet jo racional edhe të pashpjegushëm midis Trumpit edhe Putin. I kanë duruar të gjitha në këtë problem, sepse për mendimin tim, Trump ka shkundur keq institucionin e presidentit, në kuptimin që e ka lënë pa dinjitet, e ka lënë pa themel, i ka prishur figurën, i ka prishur idet, jo se unë jam në një tip pro-presidencial, unë të gjithë presidentve u gjej probleme, më kupton, dhe nuk ka president që e adhuroj, por ka president që i pëlqej. Dhe Trump ka shkatruar gjithçka që lidhet me presidentin amerikan dhe me presidentin amerikan në përgjithësi, jo vetëm atë të konservatorëve, po në përgjithësi. Ti je specializuar në punën tënde për komunikimin. Dhe natyrisht sot jetojmë në një gazetari tjetër. Dua të bëj një pyetje në raport me, le ta supozojmë një moment që artikulli investigativ i New York Times mund të lexohet me kuriozitet dhe mund të jetë një pikë referencë për analizën e shëndetshme që njerëzit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe jo vetëm do kenë për presidentin e tyre, edhe sikur ai të ishte shumë i mirë, le ta supozojmë, për ata që e pëlqejnë për shkak që janë shumë të kënaqur me të. Por Eda, ne kemi një problem sot, jo vetëm me
faktet alternative të Kellyanne Conway. Jo vetëm me mënyrën e të folurit të presidentit Trump. Ne kemi sot një problem me besueshmërinë e vetë institucioneve mediatike, ndër të tjera si për shembull New York Times. Dhe çfarë po ndodh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me këtë, nuk mund ta quaj fjalën konspiracion, se do të kisha përdorur termat që përdoren atje në luftën ndarëse midis grupimeve të mëdha, po. Ka një lloj dalldije të liberalëve, ka një lloj dalldije të njerëzve të skajshëm të majtë, institucioneve liberale dhe të majta, për ta luftuar me një lloj, si ta them, inati të madh pasionant Trumpin, duke bërë që të bëhen të pabesueshëm. Pse? Çështja, po jam dakord me ty, Adi, çështja është që nuk është se janë të pabesueshëm, sepse në fakt e majta ka sjell gjithmonë fakte. Por këto fakte janë sjell në mënyrë emocionale, sepse siç a shikon edhe në ato fotot që të dërgova nga qyteti im, ka një egzagerim të jashtëzakonshëm, nuk ka qenë lufta kundër presidentit kundërshtar ashtu më përpara. Por dhe unë nuk besoj që është e majta që e ka problemin, është lloji presidentit. Është një njeri që i ka çoroditur dhe i ka luajtur njerëzit vendit, domethënë, dhe për sa i përket gazetës, se është një gjë tjetër se si reagojnë njerëzit e popullata, si reagon një institucion mediatik i rëndësishëm. Ha, që i rëndësishëm. Problemi është që New York Times nuk ka qenë kurrë një gazetë e majtë. Dhe nuk ka qenë kurrë një organ i majtë, pavarësisht se është kundër Trumpit në këtë moment. Madje Akademia Amerikane nuk e konsideron, do më thënë, të thuash që unë lexoj New York Times, një profesor qesh, më kupton, sepse është, si thuash, është një gazetë e establishmentit, okay? Por puna ka ardhur që Trumpi ka quar gjërat aq keq, sa që të jesh një, të duash establishment në këtë moment, është një gjë që është shumë e përparuar. Aq ekstrem është Trumpi, sa që e ka bërë establishmenti të duket si një gjë fantastike. President si presidenti, si për shembull Reaganin e përmendët ju më përpara, ose Bush, të dy Bushët, babai madje edhe biri, që ka pasur aq shumë siklete dhe probleme nga e majta, konsiderohen sot si njerëz, si president normal, president që i donin të mirë në Amerikës, president që sollën një hap tjetër, pozitiv, në një mënyrë, në një drejtim ose në një tjetër, në raport me historinë e presidencës amerikane. Gjë që me Trumpin është sa për një element tjetër me New York Times është që ka një ide në analist, midis analizave që i bëhen në gazetës, që e para që New York Times ka arsye, si që thash, logike edhe historike që të merret me Trump, sepse New York Times nuk ka ta kaluar në dalldi, në qoftë se ka prodhuar të gjithë dokumentacionin për kthimin e taksave të presidentit. Ai duhet të kishte bërë prej kohësh këtë. Po duke qenë se çfarë ka brenda ajo dokumentacion, është shumë e qartë. Kuptohet shumë mirë se pse nuk e ka bërë për kaq kohë. Kupton? Sepse unë që jam profesoresh në humanitete dhe profesorët në humanitete marrin më pak se sa në thuajse në të gjitha departamentet e tjera që kanë bënë me biznesin, me inxhinierit, me këto gjërat e tjera që janë më produkt, më fitim prurse. Unë paguaj shumë herë më tepër se sa Trump çdo vit në taksa. Dhe është e turpshme, do me thënë, të shohësh se çfarë manipulime është bëhen. Kështu që në këtë kuptim, gazeta New York Times nuk është se ka bërë ndonjë gjë të keqe. Dy pyetje. Nga tjetër, dy pyetje. Mund ta them një gjë të vogël fare. Po, patjetër, patjetër. Por gazeta New York Times nga ana tjetër ka rritur fitimet në mënyrë kolosale. Fitimet e veta si gazetë, lexueshmërinë edhe fitimet në periudhën që i ka bërë këtë lloj lufte të vazhdueshme Trumpit, për të qenë fair, që të jemi drejt, domethënë me të dy palët. Kështu që nuk ka dyshim që gazeta ka qëllimet e veta financiare dhe kjo madje quhet ka një emër që quhet Trump bump për New York Times, që ka rritur 60% më duket lexueshmërinë e vet në këtë periudhë që i ka bërë këtë lloj lufte Trumpit. Më fal tani. Pamela, dua që përpara se të bëj një pyetje shumë të rëndësishme, nuk do të duhej ta bëja sot sepse sot kam thirrur për Trump Biden.
Mirë po, do t'i kthem një çështje që ti e ke për zemër, unë e kam për zemër, do të duhet ta kishin të gjithë shqiptarët, po të kishin ndjeshmëri, le të themi, pak të rritur edhe të mos kalojnë pa vëmendje karshi gjërave që ndodhin në vendin e tyre. Do të bëj një dy pyetje të motorizuara, po që më shumë më tregojnë për sesin tënd analitik se sa kam në një rëndësi fare të madhe për atë që do ndodh. 1. Kush mendon që do fitojë sot debatin me aq info o intuit që sa ke ti? Dhe e dyta, është vërtet një shaka e madhe që demokratët mund të pretendojnë vërtet që të fitojnë zgjedhjet presidenciale në nëntor? Unë nuk e di. Nuk e di. Për sot, me situatën që u krijua dje nga ardhja e dokumentacionit në përmjet New York Times, me faktin që Trump ju fsheh gjithë medjave, nuk dha asnjë përgjigje as gjikundi gjithë ditën. Me faktin që sulmoi Biden duke kërkuar analizat e urinës para debatit të sotëm, do me thënë ka disa kushte që unë mendoj se do ta ulin në një farë mënyre rezultatin e ti, si do që a i fiton, ka një pjesë popullate amerikane që është totalisht e palëvizshme në mbrojtje të Trumpit. Sikur ai sot të dalë dhe të thotë skandalin më të madh që një president botror do thoshte, ajo pjesë do ta mbronte gjithsesi dhe madje do gjente arsye. Po dëgjoni? Po të dëgjoj shumë mirë. Të dëgjoj, okay. Po tani të dëgjoj shumë mirë. Okej, më falni. Do gjente arsye për ta mbrojtur dhe për të thënë që po, tamam kështu duaj bër, bëri shumë mirë. Kështu që nuk di të them cili do fitoj, po shanset e Trumpit janë çik më të ulta sot se sa në një moment tjetër. Ai do filloj të shaj, do filloj të bëj lojrat e veta. Nona ime, Tirana, se ka pasur një emër për këtë lloj tipi, Delengji. Ai është Delengji, si njeri. Ta përcaktosh presidentin e Shteteve të Bashkuara, si që ta kishte përcaktuar një non tiranëse. Dhe këtu jemi automatikisht ke Tirana, qyteti ku kemi lindur, naturisht ku e duam jashtëzakonisht shumë. Dua të tregoj një reagim të ndin në Facebook të kove të fundit, nuk e di nëse regjia mund më nxjerrë dhe mua ta lexoj diku në ndonjë formë, ose do përpiqem ta lexoj larg në kamera, Eda, qëndro me mua, të lutem. Ti ke thënë, pa fytyrësia e atyre që mbrojnë dhe justifikojnë atë që ka ndodhur, pra me teatrin, është fatkeqësia e Tiranës. Ata e kallën aty ku është, dhe aman, mos u shtirni si të majtë se jeni thjesht të partishëm. Degradimi njerëzor në më pak se një dekadë është i paimagjinueshëm dhe nuk flas për kë është mësuar të lëpi çdo sahan që i del përpara, por për ata që besova. Pyetja ime për ty është: çfarë do kishte ndodhur që ti të kishe gjetur atë fuqi që të kishe thënë ca emra? Nuk jam e bindur që do ishte nevojshme të thoja emra, por edhe unë luhatem në idetë mia ta dish, domethënë, edhe besoj që dhe ata njerëz që kam pasur parasysh aty luhatën në mendimet e veta. Vetëm që unë kam një besim shumë të thellë brenda vetes që shumë nga ata që e kanë kundërshtuar teatrin, në fakt, në qofë se nuk do kishin qënë në pozicionet politike që kanë qënë, do ta kishin mbrojtur me të gjitha forcat, dhe kjo më dëshpëron. Eda, si që edhe folëm më përpara, pas pak minuta është këtu në studio vjen një grua trime, e talentuar dhe shkolluar, që quhet Irena Beqiraj, do t'i bëj një intervistë të gjatë asaj, por unë do të lutem ty. Unë kam pasur gjithmonë dëshirë dhe dua që në të ardhmen, në një ditë çfarëdo në muajt që vijnë, ti të më japësh mua mundësinë që unë të bëj ty një intervistë të gjatë, të rëndësishme në këtë zonë të intervistës. Dhe me këtë të falenderoj me gjithë zemër që ndërpreve leksionin pak më herë dhe që u lidhe me ne këtu në Tiranë. Një përqafim të madh nga Tirana që jam i bindur, ti e do jashtëzakonisht shumë.
Edhe nga unë, për ty, për ju të gjithë, edhe për Tiranën, që e dua shumë. Gjithë të mirat. Da shumë të rëshikues, ishte Eda Derhemi, me cilën folëm për këtë përballje të fortë, tani edhe emocionale, midis presidentit Trump dhe konkurentit të tij demokrat Joe Biden. Dhe natyrisht për shkatrimin e teatrit, i cili mbetet çdo ditë që kalon, çdo orë që kalon, do të duhet të skuq fort ata njerëz që do të duhet kishin ndërhyrë në ndonjë formë dhe nuk ndërhyrën. Nuk është problemi vetëm ke teatri. Nuk është problemi vetëm tek teatri. Shkatrimet e shkatrojnë themelet psikoshpirtërore të një kombi. Shkatrimet që bëhen për interesa të pastra përfitimi dhe me atë gëzimin e neveritshëm të njeriut me pushtet që ndjet i lumtur që ka shkatruar pa i hyrë një qerpik në sy.